Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha deklaroi në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës në Strasburg se zgjedhjet në Shqipëri po shkatërrohen nga dy fenomene madhore, partia shtet dhe narkoshteti. Ai theksoi se ndryshe nga zgjedhjet e lira që i shërbejnë shtetit të së drejtës, farsa zgjedhore prodhon efektin e kundërt. Berisha akuzoi se krimi i organizuar ka shndërruar drogën në vota dhe votat në mbrojtje politike, duke përmendur deputetët të mbështetur nga kartelet droge dhe bllokimi i drejtësisë. Dje gjatë ditës, në debatin e zhvilluar në grupin parlamentar të EPP-s për zgjedhjet në Shqipëri dhe raportin e terapisë konvertuese, paraqita para audiencës rrezikun e madh që përfaqëson narkoshteti shqiptar në krye Edi Ramën, apo si quhet tashmë rëndom Ramadura apo Noriega i Europës, për siguri e vendeve të rajonit dhe vendeve të Europës. Në fjalën time, paraqita dominimin e tregut të drogës në Europë, marijuanës, kokainës, heroinës, nga kartelet e drogës të lidhura direkt me Edi Ramën, të komanduara direkt prej tij, i cili ka shluar Shqipërinë në një parajs të larjes parave të tyre në qindra kulla, ndërtesa, resorte turistike. Shpreha kërkesën që vendet anëtare të Këshillit të Evropës, parlamentet e këtyre vendeve, të ngrenë zërin e tyre ndaj këtij rreziku serioz që u vjen nga një vend i vogël, i cili ka të gjitha potencialet e mëdha të zhvillimit dhe e ka zhytur regjimin në drogë vetëm për qëllime elektorale. Po kështu, tek rreziku i madh që përfaqëson Shqipëria u ndala tek akshi, kopshti familjar i Edi Ramës, në të cilin koordinatori kryesor i karteleve të drogës me anëtarët e familjes Ramës kanë plaçkitur qindra milion euro, për mbi të gjitha Ergy Sagasi ka eksportuar të gjitha të dhanat e internetit që ekzistojnë në Shqipëri tek klanet kriminale dhe armiqtë e NATO-s. Mëtej, lideri demokrat akuzoi drejt për drejt kryeministrin Rama për pengimin e hetimeve dhe paralajmëroi për kapjen e institucioneve dhe keqpërdorimin e të dhënave shtetërore nga grupet kriminale.